Në Kosovë nuk dihet se kur do të vinë vaksinat. Në Malin e Zi ka filluar vaksinimi kundër COVID-19. Fillimisht po vaksinohet stafi shëndetësor, më pas edhe qytetarët. Vaksinat janë të prodhimit rus, donacion nga qeveria e Serbisë. Dozat e para kanë arritur edhe në Ulqin. Në qendrën klinike të Malit të Zi ka nisur vaksinimi kundër COVID-19 i punonjësve shëndetësor me 2000 doza të vaksinës Sputnik, donacion ky nga qeveria e Serbisë. E para nga 150 vaksina të dedikuara u morën nga Ministria e Shëndetësisë Jelena Borovini Çibojović për të vazhduar më pas me vaksinimin e punonjësve shëndetësor që punojnë në COVID qendrat në të gjithë vendin. E një ndër ato qendra është edhe COVID ambulanca në Ulqin, ku sasia e parë për 25 dozave të vaksinës Sputnik ka nisur me imunizimin e punonjësve shëndetësor në këtë qendër. Ndihem shumë mirë, të shohim, vaksina është e sigurt. Ndërka që drejtoresha këti institucioni, Sadie Hollaj, tha se vaksinimi është mënyra vetme për ta luftuar pandeminë. Nuk ka mas dhe mbrojtje më të mirë se sa imunizimi. Jeni dëshmitar që të gjitha punëtorët se cilët punojnë në COVID ambulantën dhe në ambulanca tjera se të janë lajmëruar dhe marrin vaksinën e parë. Së shpejti presim dozat e tjera, jo vetëm për vaksinimin e punëtorëve shëndetësor, por të krejt popullatës. Autoritetet e shëndetësisë në Mal të Zi bëjnë të ditur se gjatë ditëve në vijim do të mbrijë edhe kontingjenti i dytë i vaksinës nga Rusia dhe 30.000 doza donacion këy nga Kina. Përveç tjera, njoftuan se ekzistojnë tre mekanizma ku qytetarët mund të aplikojnë për vaksinim, përmes webfaqes, mjeku të zgjedhur dhe linjës telefonike. Ndër të tjera në Mal të Zi duhet të vaksinohen 330.000 qytetarë në mënyrë që të arrihet imuniteti kolektiv.